Jemi rikthyer, diskutimi vazhdon, jemi edhe deri rreth orës 20-45 minuta sot në transmetim me shpresën që këtë kohë ta shfrytëzojmë maksimalisht për të kuptuar gjithë gjërat që mund të kuptojmë në këtë moment të rëndësishëm, duke marrë parasysh që Molivja bashkë me të gjithë ngarkesën e dyshuar si toksike, mbi të cilën ka një seri problematikash edhe pyetje që duhet marrin një përgjigje, do të mbri në portin e Durrësit, sipas të dhënave të trafikut detar në kohë reale. Kjo anije, Molivja, pra që ka këtë pamje, kontenjeri, me këto të dhëna, do të mbri në portin e Durrësit në orën 7:30 minuta të mëngjesit të datës 28/10/2024, edhe ky është itinerari që ajo është duke zhvilluar tani, e kemi ndjekur në kohë reale live që nga momenti që kemi qenë në transmetim në orën 19:00. Duhet kem live zonjën Xhim Puket, është drejtori ekzekutiv i rrjetit Bazelit, në lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Besoj regjia ka sistemuar edhe pjesën e përkthimit. Mirëmbrëma, zonjë Puket, mirë se erdha. Shumë kënaqësi që jeni me ne. Ne kemi më shumë se një orë që kemi nisur diskutimin. Ka shumë pyetje të cilat po ju përgjigjemi me hamendje, me hamendësime dhe le të themi tani kemi pak më të qarta edhe çfarë duam të dim prej jush. E para, kjo anije që po kthehet në Shqipëri, a është analizuar diku për të kuptuar nëse këto mbetje janë toksike, nëse këto mbetje janë të papërshtatshme se nuk përputhen me dokumentacionin, ajo çfarë do të vinë nesër në Shqipëri? Do të jetë e shoqëruar me një dokumentacion që ti tregoj autoriteteve shqiptare, por edhe publikut shqiptar që tashmë është njohur me këtë problematik, se ku qëndron problemi i kësaj ngarkese? Yes, thank you very much. Yes, this ship, faleminderit shumë. Atëherë, kjo ngarkesa e Molivës duhet të ketë 202 kontenjerët mbi vete dhe ne shpresoj që këto të mos jenë luajtur, me shpresojmë që të jenë ende të vulosura dhe të mos jenë hapur, sepse kjo do të përbënte një problem. Sepse kështu ne nuk të dimë nëse testimi që duhet bërë do të dali sakt apo jo. Pra, ne kemi kërkuar për transparencë të plot në mënyrë që të heqim dyshimet e mundshme, të mos kemi pjesat kontroversiale, në mënyrë që të kuptojmë fiks se cila është përmbajtja e kësaj ngarkese. Ne mendojmë se është një material i mbledhur nga filtrat e ndotjes në industrinë e çelikut, edhe është pluhur çeliku, njihet si është një material i rrezikshëm, si nga fabrikat e kurumit në Elbasan, pra ne shpresojmë që në fund të kemi mundësinë që të marrim një mostër, t'i ndajmë këtë mostër në disa mostra të tjera në mënyrë që t'i testojmë në mënyrën e duhur. Atëherë, zotë Puket, pse dyshoni ju pikërisht këtë? Çfarë keni si indicia? Well, atëherë, ne duhet të jemi të sigurt dhe ka shumë dyshime edhe në Shqipëri. Qeveria është kritikuar dhe ne e dim këtë gjë, por ne nuk e dim fiks nëse gjithë kritika është e justifikuar apo jo. Megjithatë, ajo që është e rëndësishme të bëjmë është që të jemi të sigurt dhe publiku të kënaqet se nuk pëlluan lojra, se mbetjet e ngarkuara në korrik janë mbetjet e cilat testohen dhe ne kemi mundësi që ta provojmë nëpërmjet shkencës, nëpërmjet laboratorëve. Kemi mundësi të provojmë se cila është përmbajtja dhe nëse është përmbajtja e rrezikshme apo jo. E kuptoj. Gjatë javëve të fundit ne kemi pasur mundësi që të vizitojmë ambientet e cila ishte ambientet e pritshme, të cilat do ta prisnin këtë material dhe ndodheshin në Tajland, në vendin pritës. Dhe ne aty gjetëm disa rezultate shokuese kur morëm kampionin ton rreth kësaj ngarkese. Rezultate shokuese, do të thotë ju i keni bërë një herë analizat në Tajland. Ju si Basel Action Network. Yes. We did not test any of the waste. Ne nuk testuam mbetje sepse ato nuk u dorëzuam aty, por shumë ngarkesa të mbetjeve të tilla kanë përfunduar në këtë vend në Tajland dhe ne ishim të interesuar për të mësuar nëse kjo ishte një event i sigurt nga ana mjedisore apo nëse një ambient i cili ndodhte pjesën e rurale dhe ne zbuluam që kjo ishte një ambient mjaft i ndotur. Ne morëm disa
kampione rreth këtij perimetri, morëm kampione të pluhurit dhe të tokës dhe gjetëm një përmbajtje shumë të lartë të këtyre metaleve toksike si arseniku dhe të plumbit. Madje përmbajtja ishte aq e lartë sa ishte edhe më e lartë se çfarë ka zbuluar OKB-ja ku ka vizituar Elbasanin për para disa vitesh, edhe zbuloi se ajo zona është e kontaminuar dhe ishte një pikë e nxehtë. Dhe në fakt, këto rezultatet ne i gjetëm në Tajland dhe ishim edhe më të larta përqindjet. Pra ne gjetëm tokë e cile kishte 215 herë nivelin maksimum të përmbajtjes të elementit toksik të arsenikut. Dhe kjo është edhe 77 herë më lartë se standardi i lejuar në Tajland. Pra me fjalë të tjera, ne kemi zbuluar se ky ambient asnjëherë nuk do t'i priste mbetje të tilla. E kuptoj. Ne kemi shumë gjëra të paqarta, po na ndihmoni ju nëse i keni pak më të qarta edhe për përgjegjësinë që keni si rjet. Në cilin vend ku ka ndaluar kjo ngarkesë është bërë një, domethënë një krahasim midis përmbajtjes që ka ngarkesa dhe dokumentacionit që ajo ka, që më pas nisi gjithë alarmi që diçka nuk përputhet me diçka tjetër. Është bërë në Itali, është bërë në Kroaci, apo është bërë në Tajland, apo në Singapore, nuk e di do me thënë nëse keni një informacion të tjilë. Well, what we are concerned about is ajo që ne na shqetëson, nëse ne jemi 95% të sigurt nga natyra e mënyrës se si është përshkruar dhe nga mënyrës se si na janë thënë gjëra nga informuesi, se kjo është pluhur metalesh. Informuesi në këtë rast është kush? Ne kemi pasur një informues anonim, personi i parë i cili na informoi, na dërgoi fotografi të këtyre kontenierëve të cilën ngarkuan, na tha se ishte material i lezikshëm, pluhur metalesh dhe ne nuk kishim arsye ta dyshonim, sepse kur pam dokumentacionin, ne aty pam se thoshte përmbajtje zinku. Dhe e vetmja gjë që kanë që është në formë pluhuri dhe vjen nga industria e metalëve, është ajo që mblidhet nga uzina të kush ka denoncuar të kju, ka qëndruar anonim dhe për her të parë kju denoncim do verifikohet nëse nesër do t'i bëhen analiza ku dhe ju t'i jeni prezent që të verifikoni nga afër vetë që denoncimi është përputhet me atë çfarë përmban ngarkesa në të vërtet, apo jo? Po ja të mbarojmë. Well, the problem is if it is the steel dust. Problemi është nëse është e pluhur metalesh, atëherë ngarkesa është e palishme. Dhe sipas konventës së Bazelit, Shqipëria nuk do ta kishte lejuar kurrë. Okay. Por megjithatë, mund të fajsohet eksportuesi i këtyre materialeve, sepse ato kanë detyrim që të njoftojnë autoritetet shqiptare. Megjithatë, çka nuk ndodhi kurrë. Dhe ky njoftim e pas duhet kalonte nga Shqipëria tek Tajlanda, por vetëm nëse Shqipëria do të ishte sigurt për fabrikën që do e mirë priste këtë ngarkesë dhe se do të kishte qenë një fabrikë e mirë dhe nuk do të ishte fabrikë ndodhëse. Okay. Gjërat e tilla nuk ndodhin. Dhe ne duhet të shkojmë në fund se